Një ditë pasi çeli zyrtarisht fushatën zgjedhore, kryesocialisti Rama u ndal në qytetin e Durrësit, aty ku kandidon për herë të parë për deputet, e ku pa nga afër ecurinë e procesit të rindërtimit. Dalesën e parë të inspektimeve në Durrës kryeministri e bëri në Porto Romano, aty ku po përfundon ekoparku, që nga një vatër plera shumë shpejt pritet të kthehet në një pikë atraksioni. Mun bust me zveut, ishte një vatër karcerogene si ajo që sot lodhja zero, edhe betjet që janë aty janë në fazin kapsulimi, dhe nga kjo flagë madhe, ne ndërtojmë një zemër të madhe gjendur të qytetit. Bashkë me ekoparku në këtë zonë do të ndërtohet edhe zona e re industriale dhe parku i ri fotovoltaik. Do të filloj investimin atje për 100 megawatt të tjera, energji diellore. Kemi lagjin e ndërtimit, ka filluar punën për infrastrukturën dhe do të ndërtohen apartamentet dhe gjithë infrastruktura sociale, shkollë, i shoqëruar nga ministri Ahmetaj, Rama inspektoi punimet që po kryen për ndërtimin e lagjes së re të spitalës, për të cilën tha se do të jetë gati pranverën e ardhshme, dhe ndërtimet do të jenë sipas standardeve ndërkombëtare. Pasi gjithçka do të ndërtohet bazuar mbi një plan nga e parë dhe s'do ketë asnjë nga bizhdilet e të kaluarës, jo një paleje këtu, jo një paleje atje. Plus infrastruktura do të jetë së gjitha me standarde me vija të drejta, siç janë lagjet evropiane. Plus, nga i pamja e kubaturave dhe arkitekturës flet vetë projekti, plus do t'jenë të gjitha hapësirat e nevojshme për parkime normalisht, plus shkolla, kopshti, çerdhja, zona sportive, qendërore, lind me këto femede këtu. I shoqëruar nga ministri e shëndetësisë, kryeministri ishte prezent edhe në vijimin e procesit të vaksinimit të pedagogëve në qytetin e Durrësit. Ndërsa i shoqëruar dhe nga kryetaria e bashkisë Mirina Sako, ai përshkoi në këmbë lagje të ndryshme në qytetin bregdetar, duke mos lënë pas edhe batutat me qytetarët. Fotografin kryetarin e bashkisë, fotografi kryeministri, Durrësin poshtë po, çfarë do? Thank you.